Më lejoni t'ju them që jam këtu për të shprehë shqetësimin në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, që Lëvizja Vetëvendosje sot për herën e 7 pengoi konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Einsteini e ka thënë shumë qartë, është çmenduri me e përsërit veprimin e njëjtë dhe me prit rezultat ndryshe. Është e sata herë që për zonjën Haxhiu ka vetëm 57 vota dhe e keni pa sa herë që vijnë eksponentë të Lëvizjes Vetëvendosje deklarohen që mbase partitë opozitare kanë reflektuar. Unë për tjerët nuk mund të flas, folën ata vetë, mirëpo mund të them në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës që ne nuk kemi votë për Albulena Haxhiun, por as edhe për ndonjë kandidat tjetër. Zgjedhjet e 9 shkurtit e kanë treguar qartë që qytetarët e Republikës së Kosovës nuk i kanë dhënë askujt shumicën absolute për të formuar si parti e vetme institucionet e Republikës së Kosovës, edhe për shkak të dështimeve në katërvjeçarin e kaluar. Andaj ne kemi bërë të qartë që institucionet konstituohen me marrëveshje politike dhe siç po e shohim, pavarësisht rezultatit të votave, Lëvizja Vetëvendosje insiston që t'i marrë të gjitha institucionet, të gjitha pozitat, mirëpo pa e pasur shumicën dhe një gjë e tillë nuk mund të ndodhë. Tani LDK-ja e ka thënë qartë, e ka refuzuar një bashkëpunim të mundshëm përmes një letre e cila ka qenë publike, mirëpo më lejoni t'ju them që janë edhe 13 parti tjera, sepse gjithsej jemi 15 parti parlamentare në Kuvendin e Republikës së Kosovës, andaj unë konsideroj që është dështim i tyre dhe vetëm i tyre në qoftë se këta nuk kanë lënë hapësirë bashkëpunimi me asnjë parti tjetër politike dhe kjo është për shkak të shkeljes së ligjeve, shkeljes së kushtetutës dhe sjelljes së tyre shumë arrogante. Se në tërë historinë e Kuvendit të Republikës së Kosovës ka pasur parti të cilat nuk kanë votuar për kryeparlamentarin. Do me thënë është e drejtë, nuk mundesh me imponu votën dhe nuk mundesh me imponu kandidatin. Nuk është, do me thënë, ngërçi nuk është imponuar nga ne, nuk jemi ne ata që po këmbëngulim në një kandidat, u potencu disa herë që po përmenden emra të tjerë për të cilët disa parti të tjera opozitare, do me thënë, do të votonin. Më lejoni t'ju them që partitë politike janë gjithmonë të gatshme për zgjedhje, mirë po unë e konsideroj që qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë votuar në zgjedhjet e 9 shkurtit për ta dërguar vendin prapë në zgjedhje pa u bë konstituimi i institucioneve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe këtu në qoftë se shkojmë deri te zgjedhjet, prapë përgjegjësia i takon pikërisht partisë politike, partisë së parë, e cila është edhe mandatuar sipas institucioneve, sipas Kushtetutës së Republikës së Kosovës për formu institucionet në bazë të një rezultati zgjedhor.